Ishtë deputeti socialist Armando Prenga i ka shpëtuar një atentati me armë pas ditin e kësaj të mërkure në fushkushet të kurbinit. Si pas policis, nda e makinës të prengës është qëluar me armë zjarë nga shteta si Fatbar Dismaili, i cili dyshoa se ka organizuar atentatin pas një konflikti që ka ndodhur mes zbabajtë të ti dhe vëllajtë të ishtë deputetit, arben prenga një dit pas zjedhjeve lokale. Në denoncimin e bërë për njarën nga avokati Islam Ismaili, thuët se si një dit pas proceset të votimit është goditur në pjesën e veshit dhe në brinjë dhe është të reqë për gjakete nga Arben Prenga, bashk me një vërshguës të parti socialiste. Njarëja ka ndodhoj gjatë proceset të numërimit të votave, ku avokati ishte vërshguës. Pavarësisht se kanë bërë denoncim në polici, djali avokatit Ismaili ka tentuar të hakmeret. Ish deputeti parti socialiste Armando Prenga ka raportuar njarën në polici, ndërsa autori Fatbardi Smajli është lerguar nga vendjarja me automjetin e ti ti Benz.